Premten në Këlqyr do të zhvillohet në fakt një ceremoni fetare për varrimin e eshtrave të ushtarve grek të rënë gjatë luftës së viteve 1940-41. Ky lajm është konfirmuar nga Ministria e Jashtme greke që nxori një komunikat për shtyp mbrëmjen e Seintes ku saktësohet se janë zbuluar eshtrat e 573 ushtarve grek. Por për të mësuar më shumë mbi këtë çështje, do të kemi një komunikim me kolegun në Athinë, Robert Goro. Robert, mirëmbrëma, si është komentuar kjo ngjarje në Athinë? Përse të zoj, dhjet që qështë e ashtrave të ushtarve grek në rëndja të luftës italo-greke, është një qështë e më tepër emocionale këtu në Greqi, e cila për vitet të tëra është trajtuar pikërisht në këtë sens që përmenda pak më lartë, si do mos në sensin emocional. Pra, dhe prandaj Ministria e Jashtme greke ka nxjerr këtë komunikat të para pak në mbrëmjen e të Seintes, siç e di, ku njofton se do të bëhet një ceremoni fetare për varrimin e eshtrave të 573 ushtarëve grek, të cilët, siç thash, janë gjetur që nga muaji janar që kanë filluar kërkimet dhe deri më sot. Në deklaratën e Ministrisë së Jashtme greke thonë gjithashtu se eshtrat e 100 ushtarëve të tjerë janë varrosur në muajin Korri në varrezat e Bularatit. Gjithashtu ka edhe një njoftim për një ceremoni tjetër që do të zhvillohet më 28 tetor, ditën e fillimit të luftës italo-greke, pra në vitin 1940. Ministria e Jashtme greke thotë se përfaqësues të Shqipërisë dhe Greqisë do të asistojnë në këtë ceremoni, e cila deri tani nuk dihet se ku do mbajnë, ndërkohë që ftonë edhe të afër të ushtarëve grekë të rënë gjatë asaj lufte që të mund të asistojnë aty. Kujtoj se kjo ishte një nga çështjet e para, marrëveshja për varrezat dhe eshtrat. Ushtarëve grekë ishte një nga pikat e para që u dakorduan në negociatat midis ministrit të jashtëm grek dhe ministrit shqiptar, dhe që Ministria e Jashtme greke nuk kriju pa e përmendur këtë fakt, edhe duke thënë që përshëndetet dhe bashkëpunimin që ka pas në këtë çështje me palën shqiptare. E qartë, Robert, me gjithë nuk po të dëgjojmë detajet tjera rreth marveshjes. Ka komente në Greqi duke qënë se ministri jashtëm grek, Kotsias, ka qënë disi më vokal për atë që pëndodhë? Dhe fakti që ka disa javë që ministri jashtëm grek nuk u referohet të negociatave me Shqiprin, mund këtë interpretimet të ndryshme, madjas në shtupin grek nuk ka komente për këtë çështje. Mendon se ka një rënje të atij ritmit fillestar? Jo, do e të thoja se cilat janë dy interpretime të ndryshme. Okay, një interpretim, njëri interpretim është që po vazhdojnë, negociatat vazhdojnë dhe përmendet postulata diplomatike, në diplomaci, shumë gjera bëhen dhe nuk thuhen dhe shumë gjera tjera thuhen dhe nuk bëhen, ndërkohë që ka dhe një interpretim tjetër, atë që dhe ti pra që duke si kur ka një ngërsh negociatat dhe pritet që këto të zblokohen ndofta në momentin që të kemi një zhvillim në çështjen e marrëveshjes arritur midis Athinës dhe Shkupit, një çështje e cila, siç e kemi ndjekur, ka shkaktuar mjaft reagime në Greqi, por edhe probleme për koalicionin qeveritar të kryeministit Tsipras, siç dihet partneri i tij në këtë koalicion, grekët e pavarur, janë absolutisht kundër marrëveshjes dhe kanë kërcënuar se madje do të rrëzojnë edhe qeverinë në rast se kjo marrëveshje vjen në parlament. Pra, për ta mbyllur, duket se diplomacia greke në këto momente është pikërisht e fokusuar në këtë çështje, ndërkohë që më e mundshme për mendimin tim është që negociata vazhdojnë, po ato vazhdojnë me ritme ndoshta më të ulta, dhe dy shefat e diplomacive respektive duke se kanë rënë dakord që të mbajnë eshtje për momentin rreth këtyre negociatave. E qartë, pas pak do të kemi në studio zëvendës ministrin e jashtëm Gentian Caka, le të shohim nëse do të mund të zbulojmë diçka më shumë rreth kësaj çështje. Falenderoj Robert, dënjëherë për lidhjen direkte.